Me përfundimin e ndeshjeve të kombëtares Kuqezi, aktiviteti futbollistik shqiptar i është rikthyer normalitetit. Pas luajtjes së ndeshjeve të turit të parë të Kupës së Shqipërisë, nesër fillon edhe kampionati superiores me dy ndeshjet e para të javës së 6, Teuta Vllaznia dhe Bylis Erzeni, në pritje të ballafaqimit me Dursakët. Para ditën e sotme ka qenë trajneri Kuqe Blumir Eljosa, i cili ka dalë në konferencën e shtypit organizuar në mjediset e stadiumit Loro Buriçi. Ne nuk mund themi që nuk kemi vlerësu ndeshjet e kaluara, por praktika na ka bërë me nxjerr konkluzione të tilla. Pra nuk do të thotë që problemi i oscilacioneve është një problem që mua më prekupon shumë. Më prekupon në drejtimin që duke futur edhe ndeshjen e Kupës. Duke futur ndeshjen e Kupës sepse në ndeshja e Kupës paktën kishim oscilacione mrena për mrena lojës. Duke pas parasysh një gjysore lojë të cilin interpretuam shumë mirë. Pastaj treguam oscilacionet tona përsa i përket mënyrës se si qoftë edhe nuk mund të thosh tolerimeve, por qoftë edhe mos përqendrimit që patëm për të shënuar golin e dytë. Kështu që duhet kemi parasysh që jo vetëm me flamurtarin, por të gjitha skuadrat duan të luajnë futboll dhe duan të marrin pikët. Pasi ka analizuar pjesërisht humbjen e pësuar në Vlorë me flamurtarin për kupë, trajneri Josa ka folur për ndeshjen e radhës me Teutën. Ndeshja me Teutën, e cila nuk do të merret me kundërshtarin, por do të shohim më tepër punën që do bëjmë në fushën e lojës. Këtu s'kam kohë për të humbur, sepse ne në ndeshjet e veçanta kemi humbur kohë. Është kohë e hudhur, mund të ishim dhe më mirë në klasifikim, qoftë dhe në pikë, por kam thënë edhe herë tjetër që mënyra se si skuadrat ndërtohen për të fituar një ndeshje, ndërtohen për të marrë pikë. Edhe ne duhet të shohim për të marrë pikë, jo për të luajtur bukur. Ne shkojmë për të fituar ndeshjen. Por për herë duhet gjithmonë duhet një përqendrim shumë më i madh, sepse do të lundë kundërshtari dhe kundërshtari do të mundohet godasi ty, ti do të mundohesh mbrohesh, por njëkohësisht edhe të sulmosh. Duke folur për dëmtimet, Josa konfirmon që dyshja Latifi Boshnjaku do të vazhdoj të mungoj në formacion. Unë nuk llogaris të dëmtuarit, futbolistët gjatë një kampionati dhe do dëmtohen, do marrim dhe kartona, do kemi dhe mungesa tona. Mu më intereson që lojtarit që tjetë në thirje për të përbalu 90 minutin ose lojen 100 minuta parë, tjetë gatsh. Kështu që kemi disa rikthime, por kemi dhe lojtarë të cilët i kemi akoma jashtë. Qoftë Latifin, qoftë Boshnjak. Në vazhdim, Josa flet edhe për suksesin e vllaznis në futboll femra, duke përgëzuar kampin Kuqe Blu në përgjithësi. Vajzat e para punës ne i kemi ndjek, dy ndeshje, i uroj suksese qoftë vajzave në veçanti, qoftë stafeve, qoftë presidencës klubit vllaznis, por mund bëri një përshtypje dhe përshtypja duke i pa të dyja ndeshjet, qoftë ndeshjen e djeshme, qoftë ndeshjen e parë, skuadra ishte përmirësuar shumë dhe krahasim me ndeshjen e parë. Ndeshja Teuta Vllaznia do të luhet të premte në stadiumin Niko Dovana, duke filluar nga ora 17:45.